Sa përqind mund të rriteshin rrogat që ose 110 milion euro të Becchetit do i kaloshin për fond pagash? Unë nuk di që të ketë një vendim për 101 milion euro apo asnjë shumë tjetër e cila të jetë paraqitur Ministrisë Financave. Përsa kohë që nuk është, përgjigja është relevante. Faleminderit.